Faton Bislimi thot se kandidatura e tij për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës është një ofertë për rikthimin e LDK-s te vlerat themeltare dhe idealet kombëtare të ish-presidentit Ibrahim Rugova. Ai kritikon liderin aktual të partisë Lumira Dexhiku se ka devijuar nga idealet Rugovës dhe vlerat gjathtiste të partisë. Bislimi konsideron se Dexhiku e ka bërë LDK-n një kopje të lëvizjes vetvendosje, parti e cila udhëheqet me qeverinë. Kandidatura ime është një ofertë për LDK-n, është një ofertë për rikthimin e LDK-s tek vlerat themeltare dhe idealet kombëtare, të cilat suksesshëm janë trasuar nga presidenti historik i Kosovës Dr. Ibrahim Rugova dhe si të tilla i shërbejnë LDK-s për të ruajtur profilizimin e vet gjatëtisë në Kosovë dhe për të qenë gatshme për të ballafaquar në sfidat tashme zgjedhore kundrejt pushtetit të tanëshëm. Unë nuk kam dyshim që LDK-ja do të qëndrojë besnike vlerave të saj të demokracisë së mbrojtshme. Statuti është i qartë në çështjen e zgjedhjes kryetarit të LDK-s. Ju e dini se mandati i kryetarit aktual ka skaduar, kështu që edhe kryetari aktual i gatshëm të rikandidojë, edhe një kandidaturë tjetër siç është imja, do duhej të vendoseshin në kutinë e fshehtësit që përcakton statuti nga delegatët 355 delegatët e Lidhjes Demokratike të Kosovës me në ditën e kuvendit zgjedhor. Bislimi tregon se çka e shtyn të paraqes kandidaturën e tij për kryetar të LDK-s, si dhe vizionin e tij për drejtimin e partisë. Më së shumti të gatshëm për të sfiduar në këtë garë ka të bëjë me një princip bazë që ka qenë gjithmonë çelësi i suksesit në LDK për sfida zgjedhore dhe ajo është inkluziviteti apo përbashkimi dhe parafrimi. Në leadershipin e tanishëm, sidomos aty procesit të fundit zgjedhor, kemi parë një tendencë të jashtëzakonshme për të kontrolluar të gjithë procesin, duke anashkaluar, shpeshherë edhe përjashtuar njerëz aktivistë, kontributës të LDK-s, të cilët jo domosdoshmërisht kanë ndarë të njëjtën vizion për LDK-n siç e kanë leadershipi tanishëm ose lideri tanishëm, dhe kthimi ose ruajtja e vlerave identitare të LDK-s është mision për cilin besoj se delegatët e Lidhjes Demokratike të Kosovës në datën e zgjedhjeve do ta vlerësojnë pozitivisht. LDK-ja nuk mund bëhet kopje asnjë partie tjetër politike dhe nuk i shërben vizionit dhe përpjekjes së LDK-s për të fituar garat tashme zgjedhore që të jetë kopje e kujdo tjetër. Në rast kësaj, ai thotë se ndarjen me leadershipin aktual të LDK-s e ka bërë në maj të këtij viti, pasi sipas tij partin me udhëheqjen e Abdixhikut e ka kapluar një anemi politike dhe vobeksi ndaj zhvillimeve kryesore në vend. Durimi si urtësi politike që neve na duhet sot më shumë se kur, po durimi mos harroni për një parti opozitare siç është sot LDK, nuk do thot vobeksi, nuk do thot heshtje ndaj zhvillimeve kryesore dhe kruciale që ndodhin në vend si dhe kur ajo për të vepruar. Ne jemi në një moment kritik për vendin, jemi në një moment kritik për LDK-n. Rruga që ka zgjedh leadershipi tanëshëm i LDK-s në krye me kryetarin në detyrë është një rrugë e cila zbeh të i mase vlerat themeltare, zbeh të i mase identitetin gjatëtisë të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe si të tillë e bën pjesë të spektrit politik që për momentin zotërohet nga një parti tjetër. Neve për të qenë të gatshëm të sfidojmë në garë cilën do parti dhe veçanërisht atë që është tani në pushtet, duhet të jemi të gatshëm të dallojmë thelbësisht dhe të jemi të gatshëm që dallimin ton ta shprehim me terma pozitiv ka qenë një ofertë më të mirë për qytetarët e Kosovës. Bislimi, i cili është edhe antar bordi i Ligës Qytetare Shqiptare Amerikane, flet edhe për dialogun Kosovë-Serbi. Kosova për asnjë moment në asnjë rrethon nuk ka dalë humse sa herë që ka qenë rrështuar bashkërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shpeshherë na është dukur se jemi ndoshta duke humbë diçka, por fitoria ka qenë maksimaliste në anën tonë. Mos harojmë, në konferencën e Rambujes, në negociatat e Vjenës, në inkuadrimin e Kosovës, në shumicën e organizatave ndërkombëtare si shteti i pavarë sovran, po të mos ishte përkraja vendimtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, a mendoni se Kosova do dilte fitimtare nga ndonjëra nga këto procese madhore historike? Asnjëherë. Andaj edhe në procesin e fundit të dialogut me Serbinë, që është stërgjat, është bërë barre pa përballueshme për Republikën e Kosovës, sa më shpejt që ta përfundojmë këtë proces, sa më shpejt që ta finalizojmë këtë proces në krah me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përfundimisht do të jemi fitimtarë.